Paraport të zhvillohet të krejtësisht një diskutim ndryshe, mirë po karriket e dy kandidatëve apo të personave që janë në garë me ju për kryetarë të komunës Podeves nuk janë të pranishë. Po, mua po më vjekesh sinqerisht pse kundër kandidatet e mi nuk janë sot në këtë emision, pasi veç si shtatë edhe ju, këta edhe pas kanë deklaru që do t'jim pjesë e këti emisioni, Qështë do qoftë, mu për vje keqë, sepse në një farë forme, kjo ikje e ballafaqimit drejt për drejt, para qytetarve të Kosovës, në veçanti para qytetarve Lapjan, ka një domethënje të madhe, dhe besoj që ata mas mirë të ta vlerësojnë këtë mungesë tyre. Qështë do qoftë, fatkeqisht, karriga e të parit të Podujeves, tashë 8 muje gjysëm, kam betë kësisoj e zbrazit. Dhe e dim që arsyeja pse ka met ashtu është ikja e ish kryetarit në një pozicion qendror qeveritar për më mirë dhe faktikisht ishte pandemia në fillim aja që bëri shtyrje në këtyre zgjedhjeve, po fatkeqësisht në këtë shtyrje si duket korrespondencat e mira dhe lidhet e mira në mes ish kryetarit dhe ish prezidentit, bënd që këto zgjedhje të shtyhen pa afat. Se o shty zgjedhje për shkak pandemis, o shtë arsitu, po shtyria pa afat e këtyre zgjedhje, mendoj që i ka dëmtuar shumë qytetarët Lapjan, dhe këto ditëve të fundit po vrehen ato domet matë mëdha. Për arsy se në kryetari komunës, ashtë ka e keshpërdor njërën ma flagrante bugjetin komunal për t'i mashtruar qytetarët Lapjan me projektet ndryshme, projekte jo cilësore, me asfaltet ndryshme dhe kamiona me materiale gurorët ndryshme, për rrugët ndryshme dhe pun tjera të cilat kanë qenë obligative që të kryen gjatë mandatit, 4 veqarë dhe cilat nuk i kanë krye për qytetarët dhe tash në këtë mujshin e fundit janë angazhu maksimalisht në krejt lapin dhe duket që përveç nivellit lokal tash është inkuadru dhe Ministria Infrastrukturës duke i bë support që ata që aspo mujnë me siguru asfalt që sigurohen dhe Ministria Infrastrukturës njërë që në e farforme qytetarëve të hudhin hi syve se ne jemi punëtorë dhe i realizojmë projekte tona.